Hiç işi 18 milion. To hiçi. Hiç 51,2 milion euro për luksin tënd. Jeton si sheik me taksat e popullit më të varfër të Europës. Që ja ke rritur më shumë se çdo kush që nga kohë e Tanzimatit po të them. Haroje shtetin shqiptar. Tonin e zërit tim se përcakton ti. As të vërtet atë si ndalon do ti. Ti ullë kokën dhe kërko falje dhe di nga kjo salë ku ke hypë për dhunshëm. Sepse dita do të vi. Mos e haro John F. Kennedy. Mos e haro John F. Kennedy. Ka një citim që është të përqenë ty. Po do vi dita të takëndoj popullë të shqiptarë dhe atë. Se që ndodhë me ata që ndalojnë ndryshimin e paqët të pushtetit.